Dur si portual dhe antik, priti vitin që shkoi 1 milion vizitorë. Këtë vit pritshmërit janë që më shumë vizitorë të mbrinë për të pëshuar dhe vizituar qytetin. Pika pritse portuale, porti Durrësit më i madhi në vend, ka pritshmëri që të pres një numër rekord turistësh këtë vit. Të gjithë institucionet mësohet se janë në koordinim për të mirëpritur denjësisht vizitorët. Mësohet se janë shtuar masat në pikat e kontrollit, ato të sigurisë, ndërkohë që në ditët e pikut parashikohet kalimi i linjave të tragjeteve në dopjo udhëtime. Këtë vit parashikohet që të ketë dhe një aplikacion që do t'ju vinë ndihmë vizitorëve si udhërrëfyes. Bëhet fjalë për Risin Tia, Tourism Event of Albania, një aplikacion që do t'u shërbejë vizitorëve si udhërrëfyes dhe kalendar turistik për aktivitetet e verës. Gjithashtu gjatë këtij sezoni parashikohet që portin ta vizitojnë më shumë kroçera dhe mjetet të tjera lundruese turistike.